Aksi nacional nga fshati Gështenjas deri në hyrje të shtetit të Pogradecit me një gjatësi 3.5 km mbetet një nga aksjet më të rrezikshme të rrugës nacionale nga Kapshtica deri në Shafan. Kjo edhe për shkak të degëzimeve dhe kryqëzimeve në këtë rrugë me lëvizje të shumta përgjatë gjithë aksit. Një aks ku prej pak ditësh janë vendosur 5 kurrizë artificial, të cilët kanë sjellë edhe uljen e shpejtësisë automjeteve. Pasi më së shumti është një zonë e banuar dhe me shumë biznese në të dy senset e kalimit dhe diçka e tillë ka ardhur edhe për shkak të kërkesës nga ana e këtyre subjekteve që operojnë. Kjo mënyrë, edhe për specialistët disiplinor, është së tepërmi për lëvizjet e mjeteve në të dy senset e këtij aksi. Rruga Gështenjas e deri në hyrje të shtetit në dy vitet e fundit për shkak të kryqëzimeve dhe degëzimeve, por edhe për shkak të ndriçimit, gjatë dy viteve të fundit ka patur aksidente të shumta deri edhe me vdekje.